Gjersh, të përshëndes sërish. Situatë e vështirë në këtë zonë, në këtë vatër zjarri. Nëse mund na japësh një lajm të mirë, puna e forcave zjarrfikse në terren, ndihmuar nga helikopterët nga ajri, ka bërë sadopak të mundur vënien nën kontroll të flakëve në këtë vatër. Do të doja të ishte ashtu siç thoni ti si Bora, por fatkeqësisht për shkak se erës së fortë duket shumë e vështirë që flakët të vijnë nën kontroll. E gjithë vëmendja është përqendruar pikërisht ku jemi ne, edhe ku ndodhen pjesa më e madhe e bizneseve, apartamenteve dhe resorteve. Në pak vetëm pak minuta më parë krejt të rastësisht një vatër zjarri ka lojë edhe rrugën duke përfshirë një sipërfaqe pijore ngjitur me një pallat që ndodhej aty pranë dhe patmirësisht zjarrfikësit ishin shumë pranë dhe katër prej tyre ndryrin një herë për të çuar flakët dhe për të penguar që ato të ndryshonin më pas drejt objektit. Duhet të thënë se në fakt nuk janë të pak poshuesit që tashmë po shvendosen nga zona ranës së hedhur nga rezortet dhe apartamentet që ndodhen në këtë zonë për shkak të sigurisë, edhe për arsye se tashmë zona është përfshirë nga një stym dhe duket dhe themi jo komode për të qëndruar këtu. E gjithë zona në fakt është trajtuar me shërbimin zjarrtikës, shërbimin pijor, por edhe forcat e ushtrisë, ndërkohë që helikopteri për momentin kam mbyllur seancën e tij për shkak se i duhet që të shkojë edhe të rimbushet edhe njëherë me karburant për të rikthyer sërish dhe patjetër që do të duhet rikthimi i tij pasi për shkak të terrenit në zonën ku flakët janë dhe po përparojnë duket e vështirë që shërbimi zjarrfikse por edhe forcat e shërbimit pyror të mund të ndërhyjë. Jo, sepse flakët e zjarrit duke qenë se marrin me një intensitet shumë të lartë dhe sigurisht edhe pranë hartimit të bën edhe vetë ndërhyrjen e shërbimit të zjarrfikëve dhe shërbimit pijor, le të themi të vështirë, por dhe duket se do të pijoj kjo betej me flakët të paktën edhe për disa ditë le të themi, derisa ato të vinë në kontroll. Tashme flakët po përparojnë drejt zonës së ramës së hedhur dhe aty sërish është kërkuar që helikopteri të mund të ndërhyjë dhe për të ulur intensitetin e tyre, jo për të shuar të thellë, pasi për të shuar të gjitha ato do duhet që shërbimi pijor në fakt të ndërhyjë bashkë në forcat e ushtrisë. Ndërkohë e gjithë le të themi zjarrfikset e mbërritura nga disa qytetet të Shqipërisë tashmë janë përqendruar nga zona sportit deri tek rana Hedhun, pasi është rruga kryesore në të dy anët të cilës ndodhen shumë objekte, ndërtimi, pallate, hotele, resorte, por edhe banesa. Dhe ndaj edhe gjithë vendi është përqendruar pikërisht për të mbrojtur pronën private. Kur flasim për situata të tilla kritike dhe për zjarr të këtyre përmasave, sidomos kur vështirësohet puna për shkak të terrenit. Tani aty kemi të bëjmë edhe nga pamjet që ti ke sjellë në redaksi. Kemi të bëjmë me një terren të vështirë ku është edhe e pamundur hyrja e mjeteve nga ana toksore, flas për pjesën e zjarrfikseve. Tani më thuaj pak, ka metoda specifike, qoftë zjarrfikësit, qoftë ekipet e shpëtimit, të tjera shërbimi pyjor për të parandaluar përhapjen e zjarrit në zona të tjera. Po përdoren këto metoda, do të thonë çfarë po shihet si mundësi, si opsion? Si bëra praktikisht duhet të jeshtë ato si çtoni ju që mund të ketë mjet dhe metoda për të parandaluar përhapjen e mëteshme, por fakti që vetë mali i shëngjinit e gjithë dimësia këtu nuk është pastruar ndonjëherë e bën shumë vështirë që të hapen korridore për të penguar veshimin e flakëve ose le të themi për të krijuar një perimetër sigurie më të madhe. Kjo është e para. E dyta është një situatë tjetër, pasi pisha duke u djegur, boçet e tyre jo në pak raste krijojnë një mini shpërthim të vogël dhe përhapen një perimetër të konsiderueshëm, çfarë do të thotë se krijojnë një tjetër vatër zjarri të re. Ashtu siç ndodhi edhe pak minuta më parë pikërisht këtu ku ndodhe mund ku me gjithse por ruhi zona lartë që zjarrit po shkon të poshtë në mënyrë krejt të pa kuptim dhe le të themi të pa menduar një vatër zjarri u shfaq pikërisht pas poshtë rruge që do të thotë se kanë qenë pikërisht këto boqet e pishave ato që kanë kaluar perimetrin dhe i bunë flakën një citer pyllë aty që ishte i dendur edhe sigurisht që
krijon këtë lloj vështirësie më pas për të menaxhuar. Ndërkohë, sa i përket forcave toksore, sigora duhet të thënë, flaket kalojnë në lartësi shumë të mëlla, që bën edhe të rrezikshme edhe prania tymit, në jo pak rase tymi është shumë i madh dhe mund të rrezikoj asfiksinë e vet zjarrtikëse, por edhe lartësia e zjarrit për shkak të pishave të larta e ban pamundur që këto mjete dhe këto individ të mund të pikin këto zjarre apo dhe të vendosin një letemi perimetër që të ndaj batrën nga zona tjetër. Ndaj dhe, sigurie, po themi, ose parandalimi. Sigurisht, parandalimi. Ndaj dhe e gjithë vëmendja është në fakt drejt tyre zona ku ka apartamente, shtëpi banimi dhe hotele. Po te kjo pjesë, tek zona e banuar, më thuaj pak, do të nis evakuimi për gjithë ata banorë që prekën që kanë bizneset apo banesat në zonat përreth ku ndodhet vatra e zjarrit, apo nuk flasim për këtë lloj mase? Në fakt kjo një masë tjetër ka filluar që mbrëm me evakuimin e disa fushëllësve që ndodheshin pikërisht në zonën e Ranës së Vogël, siç njihet, ndryshën deri në afërsitë e Ranës së Hedhur, pasi aty dhe ishte edhe rreziku më i madh dhe normalisht edhe hyrja drejt zonës së Ranës së Hedhur është penguar nga policia në mënyrë që të ulë fluksin e vizitorëve që mund vinë drejt kësaj zone. Kjo për të rritur sigurinë për pushuesit dhe sigurisht për të dhënë atyre një mundësi që mos përballen me këtë situatë apo edhe me praninë e tymit të lartë. Duhet të them që her pas here ndodhin edhe shpërtime të vogla që nuk dihet e nëse nga vijnë, por që sigurisht janë një tjetër rrezik për shërbimet që janë në terren, pasi në asnjë rast nuk dihet se çfarë fshihet në tokë dhe mënyrë kur këtë terren të fshihet nga flaket, pastaj ndodhin edhe shpërtime të vazhdueshme. Po pse, Gjergj, ka dyshime që në zonën përreth apo gjithnjë dyshimet ekzistojnë për mina, granata të mbetura nga lufta, nga... Po flasim si bora për një zonë që ka qenë kërësisht ushtarake, dhe i në vitet 90 dhe i bolë malje ka qenë një zonë kërësisht ushtarake. Sigurisht në 97-ën, edhe kjo zonë është sulmuar si të gjdo rëpart tjetër dhe më pas nuk dihet se si më pas janë zhvendosur, le të themi, minat e vogla ose granata dore, nuk bëhet fjalë për le të themi granata të mëlla apo bomba të ndryshme, por që vetët për të parë se çfarë janë këto shpërtime, që në fakt nuk janë për herë të parë në një situatë zjarri këtu në Sheqin, ka pasur në vazhdimësi, ku ka pasur vatra zjarri, ka pasur shpërtime të tjela, dhe që sigurisht duhet mbajtur edhe kjo situatë nën kontroll, pasi ato në çdo rast po bën një rrezik për shërbimet zjarrtikëse dhe shërbimin krijor që janë në terren, ndaj të bëhet shumë vështirë që nga toka të mund të ketë le të themi një ndërhyrje për të parandaluar këtë patra zjarri të përshkallëzohet. Sigurisht era po ndikon jashtëzakonisht shumë, është një herë që po frynë në dy raportimet e para, ne pamë edhe vështirësinë e raportimit për shkak të erës, çfarë tregon se këtë intensitet e erës bën që dhe dyshimi i vazhdueshëm i tij bën që edhe plagët të përhapen herën drejt perëndimit dhe herën drejt jugut, sigurisht me mjete zjarrtikëse dhe shërbime të emergjencave që janë të detyruara televizori nga një zonë në tjetrën, gjatë 24 orëve të punës së tij.